Vështërësia për shkarkuar presidentin e Republikës nuk qëndron në faktin se nuk mblidhen votat, nuk bëhen etj. Etj. Vështërësia për shkarkuar një president të kësaj lloj republike është fakti, siç është Austria, Gjermania, Kipria, Greqia etj. Është fakti se presidenti nuk mund të shkelë, e ka shumë të vështirë të shkelë kushtetutën, sepse s'ka asnjë punë, s'ka asnjë pushtet. Vetëm kur do vetë, kur hynë vetë vetiu, siç ka hyrë Iliri, të shkojnë, do më thënë, këtu vjen pastaj problemi së është presidenti, për është presidenti Ilir Meta, i cili e ka nxitur vetën të jetë njëri problematik, me shtetin njëri problematik, me kushtetutën të shkel majtas, të shkel djathas, të bëhet partizan një partijet, të bëhet luftëtare i një epoke, se e keni shumë të bukur atë epoka para gjyqit, sepse i vetë është heroik, etj. E ky është problemi. Problemi është se ne këtu gjykohet presidenti Ilir Meta, i cili e ka shkelur, e ka kaluar atë kornizën e tij, arën e tij, se thosh dhe ka hyrë në partitë e tjera. Ka hyrë në livadhe të tjera.